Jemi rikthyer. Kam nevojë nga regjia të di nëse kam një përmbledhje të vendimit të gjykatës europiane të drejtësisë për grafik apo do më duhet ta lexoj. E kam? E kam. Okej. Atëherë çfarë thot vendimi i gjykatës europiane të drejtësisë? Dhoma e madhe në datën 30 prill i bie saktësisht të 2024-s, pak ditë më parë ka shpallur një vendim për një çështje të cilësuar si C670 fraksion 22, duke përcaktuar se transkriptet e ardhura nga autoritetet gjyqësore franceze përbëjnë përgjime të telekomunikacionit. Gjykata Europiane e të Drejtave të Njeriut ka vendosur se provat e dërguara nga gjykata franceze me urdhrin europian të hetimit penal duhet të verifikohen nga autoritetet gjyqësore i vendeve të tjera, nëse janë marrë në përputhje me procedurën e parashikuar nga legjislacioni i brendshëm dhe nëse janë në harmoni me parimin e të drejtave të shtetit për katës. Dhoma e madhe gjë e dë përcakton se depërtimi pajisjeve terminale që synojnë nxjerrjen e të dhënave në lidhje me trafikun, vendodhjen dhe përmbajtjen e bisedave që kryen nga një shërbim komunikimi të bazuar në internet përbën përgjim të telekomunikacionit. Daci, si do përdoret dhe si, domethënë çfarë do me thënë për metamorfozën tek ne? Rëndësishëm nuk është ky. Konkluzioni më rëndësishëm është një tjetër, që thotë që në rast se do të merren dhëna të filtrohen nga një komunikim masiv, duhet që para se sa të vijojë ky përgjim, të njoftohet vendi përkatës ku ndodhet personi subjekti i urdhrit evropian të hetimit, dhe nëse gjykata e vendit ku ndodhet personi e autorizon vijimin e procesit, mund vijoj, ose mund dëpritet aty. Dhe vetëm në këtë moment, fillon dhe merë vlerën e caktuar ky lloj përgjimi. Ky është konkluzioni i parë. Dhe ky është ajo gjëja më e rëndësishme. Dhe thot, gjukata thot tjetër, thot, të gjithë informacionet e marra në shkelje me këtë direktiv, duhet të mos merën parasysh nga gjukata të kontare. Të konsiderohen të pavlefshme. Në qoftë se? Në qoftë se nuk është zbatuar kjo procedurë. Nuk ka aftësin dhe mundësin që të verifikoj mënyrën e marrjes tyre. Sepse ka dy gjëra. Në qoftë se nga verifikimi del, për shembull, që këta nuk e kanë bërë absolutisht, nuk e ka pranuar gjykata kërkesën tonë dhe nuk e ka bërë prokuroria. Del që provat janë marrë në server, apo me procedurë balë etj. Gjatë procesit, pra pa qenë përgjime, po në server, si që ishin marrë në Turqi, mund të hajë shumë diskutim vlefshmëria e tyre. Në qoftë se janë marrë, ashtu si që thot vendimi gjykatës franceze, në përmjet pajisjes përgjuese, në kohë reale, me regjistrim, transferim dhe ruajtje nga autoritetet policore, në kohë reale, është përgjim dhe është tërsisht kështu si që diskutohet, që është i pa... Që do të thotë? Spaku do t'i duhet të vërtetojë në gjykatë për t'i mbrojtur si prova, nëse ja përgjime, apo jo, të kundërshtoj pretendimet që ne kemi një ditë që bëjmë, të cilat janë përgjime në kohë reale. Do t'i duhet ta vërtetoj këtë që... Jo qelsat në server. Përveç se në server, ndërruar... Materialit jenë marrë në server. Spaku duhet vërtetoj që mënyra e marrjes është bërë në përputhje me ligjin francez. Pse me ligjin francez dhe jo me ligjet shqiptare? Do me thënë dhe qëfar detyrimi... Pse burimi i provës në këtë rast vendodhja është atje, dhe vendi që i nështrohet, a i server i nështrohet licacionit francez. Që detyrimi ishtë duhet merët në përputhje me vendin për kac. Pra në qëfë se është marrë si mas procedurës, atëherë gjukata jonë e ka të drejtën të javë vlerë ose jo. Por nuk mund të cenohet vlefshmëria. E ka të vështirë spaku të vërtetoj që ato janë marrë si pas procedurës me ligjet franceze? Belgjika ka marrë vetë nga Franca. Jo, jo, mënyra se si e ka zhjithë Belgjika. Belgjika ka zhjithë, por tani doli ky vendim i Strasburg, i gjykatës drejtësisë, që do duhet të besoj do reflektohet dhe sistemi bërë shumë. Ky paragraf unë nuk shofa si gjithë kikë. Ja, nëse më në duhet që do vitë këtu që të kemi fokusin. Qëfar vendimi ka marrë Belgjika? Belgjika, disa raste, i ka ligjëruar dhe janë dënuar mbi bazën e këtyre. Por kuptohet, përveç këtyre informacioneve, po flasim është rasti që tha kolegu Buri që ka edhe dhëna tjera, ata bëjnë dhe hetime të tjera plotësuese midis të tjerave. Pikërisht. Pra ne nuk mund të themi që kanë qenë vetëm këto prova. Por përgjimet prova kryesore, pa ama gjyqtari belg ka bërë këtë gjë që ka verifikuar nëse ligji francez është zbatuar në marrjen e këtyre dhënave dhe ka bërë gjyqtari belg para se sa ti fillonte ti pranonte për t'ju nënshtruar shqyrtimin. Dhe në një pikë ka pranuar që është bërë, është jo, ka verifikuar dhe ka qenë në rregull, thotë, ka qenë edhe italiani do. Ajo çfarë sfidonin avokatët e rastit më të metamorfozës tonë,
është se nëse ishte verifikuar, nëse ishin marrë nga juridiksionet të tjera përveç së Francës. Por tashmë edhe sistemi belg mendoj që do duhet të reflektoj në finale, se këto janë vendimet të shkallëve të para, besoj që gjykata e lartë apo një gjykatë tjetër do duhet që të reflektoj vendimin e gjykatës europiane të drejtësisë. Por gjithmonë nuk mund të shërbej 100% zgjidhja, sepse ata kanë bërë hetime të tjera të cilat ndoshta mund të jenë mjaftueshme për çfarë dikë fajtor, qoftë edhe duke mos i pasto ose duke i dhënë një vlerë relative siç po diskutojmë ne. Me qartë, e kuptoj. Si mund të përdoren këto? Ka dhe një moment tjetër procedurë. Edhe mendon që do të bjerë gjithë dosja që mund të përdoren apo ja, rast pas rasti. Mund të përdoren këtu dhe në Evropë. On block nuk mund. Në të gjitha rastet kur të pandehurit pranojnë gjykimin e shkurtuar dhe bëjnë marrëveshje me prokurorin. Urdhra? Po, në qoftë se ata bëjnë marrëveshje me prokurorin që unë këtu rrezikoj bukurinë përjetshëm dhe i bën një marrëveshje me të me që po, domethënë thënë thjesht zoti Gurani. Atëre bie pretendimi jo. Po dhe negocion me kë? Po llum gjoka jo sepse ai as nuk mundet që ta bëj sepse ka akuzën e tillë që nuk lejohet në Shqipëri gjykimi i shkurtuar. Po flasim në rastet e veprave që mund të në rastet e veprave dhe në vendet e tjera ku lejohet kjo gjë. Apo flasim për vendet e tjera apo jo për rastin. Apo si mund të përdoret? Pra këtu ndonse konventa në konceptin tim kërkon që gjyqtari dhe kryesisht të vlerësoj nëse ka për përdoshmëri dhe mos ta marrë, por në çdo fazë, në çdo kohë, por në qoftë se nuk e ngre mbrojtja këtë pretendim, prandaj i lë gjithmonë detyrë dhe të drejtë mbrojtjes. Në qoftë se nuk e ngre këtë pretendim, atëre pranohet gjykimi në gjendjen e akteve, siç është në blok. Pa bërë kërkime dëmëteshme. Pa përdorshmëri dhe pa vlerëshmëri. E keni menduar jo këtë si variant? Pse? Unë kur, e para njërë që... Që të pranoni këto akte, të pranoni këto gjë, dhe le të themi, klienti juaj më tha që nuk përfiton gjykimi i shkurtuar. E para, po të tjerët. Avokatët e tjerë, për shembull, zota pyes edhe me Minajn. I pranon kështu si që ke dhe gjithse si nuk e lë prokurorin të shkojmë më tutje në variantin e 1/3. Por duke qenë se kuati ime ka qenë gjithë periudhën si gjyqtar, nuk do të mendoja dhe të lejoja që në një proces të përdoren prova të tilla të hidhura që janë të pa ligjshme dhe në kundërshtim me kushtetutën. Ky është parimi juaj. Ky është qëndrimi im. Okej. Dhe edhe në marrëdhënie me klientin. A mund të prishë ju punë në rastin e gjithë dosjes? Ne flasim për këtë fazë të dosjes që SPAK-u ka mbyllur hetimet për 7 persona. Mes tyre është klienti juaj që ka një akuzë të rëndë dhe nuk përfiton nga ulja e dënimit. Janë edhe disa klientë të tjerë apo disa pandehur të tjerë që përfitojnë. Avokatët e tyre ndjekin strategji tjetër. I pranojnë aktet dhe ju ngeleni vetëm. Të vetëm përballë SPAK-ut, përballë gjykatës, përballë prokurorisë. Po, nuk ka asnjë ndikim as çfarë bëhet. Nuk ka ndikim. Absolutisht jo, s'ka ndikim sepse nuk mund të merret mënyra se si ata i kanë pranuar ato ai nuk kundërshtim. Edhe një ai pranoi pa i kundërshtuar. Unë prandaj nuk pranoj gjykimin e shkurtuar. Prandaj nuk procedura kërkon që çdo hap ta hedhësh sipas kohës vet. Qartë. Pavlefshmëria duhet ngritur që në fazën e përfundimit të hetimeve. Nëse avokati nuk e ka ngritur kur e kishim rastin tani, e ka të vështirë ta ngrejë nesër nga gjyqtari i tij. Ka ndonjë avokat që ka ngritur këtë pretendim në dijenin tuaj? Nuk e kë. Domethënë që ka pranuar gjykim të shkurtuar për nuk e di, edhe mund të ketë. Edhe mund të ketë. Domethënë të paktën për këtë fazë të këtij grupi. Por gjithsesi në konceptin tim nuk ka asnjë influencë, ndonëse mund të përdoret nga prokuria, mund të përdoret edhe nga gjykata një vendim i marrë me gjykim shkurtuar në një proces tjetër. Bile me këtë rast, nëse më lejon, dua t'i bëj një thirrje të gjithë gjykatave të posaçme posaçërisht që pranojnë një situatë kësaj natyre që ndajnë procesin me gjykim shkurtuar, do të jenë shumë të kujdesshme kur japin vendimin me personave që pranuan gjykimin e shkurtuar, sepse nuk mund të thonë që e ka bërë veprën penale Gurali Ibrahimllari me Jordan Dacin, kur Gurali ose ka pranuar, Jordani se ka pranuar gjykimin e shkurtuar, unë e kam pranuar. Nëse ato vendime janë me një person tjetër. Shembullin e kemi konkret. Kjo është standard. Me Minaj e kam pranuar për gjykatën tona. Ato vendime është standard për gjykatën tonë. Kemi arritur në këtë pikë të diskutimit. Zoti Ibrahimllari thotë do t'i këshilloj çdo gjyqtari që të mos bëjë një ndarje të tillë. Nëse veprën penale kemi. Atë që s'kan lind akoma, po. Po gjithsesi në parim. Në qoftë se veprën penale kemi bërë bashkë, mos e ndaj. Njëri pranon gjykimin e shkurtuar, tjetri se pranon gjykimin e shkurtuar. Ti do të kërkosh për klientin tënd që në mos gaboj është Ortion Bistri gjykim të shkurtuar? Po. Ne kemi ecur si në ankimet e masave dhe deri në
Në gjukatën e lartë kemi ecur me terminologji që është përgjim dhe pa dashur dhe direkt kemi nënkuptuar që janë prova të papërdorshme dhe si të tilla nuk mund të përdoren. E kuptoj. Nuk ka argumenti sepse do vemi në seancë paraprake, por ajo ka kohë që ju në momentin që të kuptoni që nuk do ta çani më këtë rrugë, të ktheheni tek varianti. Po momenti procedural në seancë paraprake. Jo, nuk është pranim gjykimi. Momenti procedural është seancë paraprake që nuk është pranim. Që kemi tani në seancë. Në formë i pranon. Pranon ekzistencën e këtyre. Po, pranon ekzistencën e këtyre akteve dhe thua vazhdo me këto se ka gjasa të kthehemi te arbitri. Ka moment procedural dhe është seanca paraprake Unita që ne do të ngrëm pretendimet tona, por ai moment tani me risin e këtij vendimi duhet të jetë gjyqtarja paraprake që ta bëjë të papranueshme këtë provë referuar këtij vendimi. E kuptoj, domethënë kjo nuk ngelet më në përgjegjësinë tuaj. Ideja është e tillë, ideja është e tillë. Po nëse klienti juaj ju a kërkon. Çfarë akuzë ka klienti juaj kot pyetën? Kur në ligjëratat e prokurorisë së postashme servitet si sukses dhe është hapur dhe është kandiduar dhe Shqiprin në integrimin evropian. Mos bëj politikë të madhe. Është dinjitose. Është dinjitose të pranohet një vendim i gjykatës evropiane drejtësisë. Është qartë, por tirim gjërave me bllloqe të vogla, se këto bllloqe të mëdha kemi edhe tryezat të tjera ku gjithkohon e kemi shfryzuar për të bërë analizë që na lidhe dhe na shkëputne me Europën. Oltion Bistri, çfarë akuze ka? Oltion Bistri për momenti ka nxjerrje sekretit e timor, ka korrupsion pasiv dhe pastrim produktesh. E kuptoj. Që do thot... Mund të pranoj. Mund të pranoj. Që do thot që është ullur mjaft dhe rini aty mos kërkoni më shumë. Që do të thot që e ka aksesin që mund të pranoj, por kjo është do të thot që do të pranoj. Po, kjo varet, do me thonë ju në fund, po mbroni një klient dhe po keni parasysh drejtsin universale, apo përfitimin drejt për drejt e klientit tuaj? Në kë rrugë do zhjithë? E para njërë është drejtsia universale. Në kuris të klientit? E para është drejtsia universale dhe normalisht bashkë me të është edhe interesi klientit që u mbrojë. Qartë, azi, sigurisht që nuk është ka që thjesht gjesh balancën mes tyre dhe një avokat nuk e ka kaq të thjesht vetëm klientin, s'më intereson fare. Të marrë një vendim, klienti, kauza, rasti, më thuaj diçka të fundit se besoj regjia më konfirmon jemi në fund apo jo. Në rak zotëria që do boshatisen burgjet dhe të tjerë, jo, duhen të boshatisen, ose nuk do vinë aq masive sa është e tjerë, un kam edhe një opsion tjetër që mendoj se mund të ndodhi. Qartë. Që lidhur me jo me këto që njoh aktet. Me këto që njoh aktet jam i bindur që rezultatet dhe përgjimeve janë determinante për procesin. Mund të ketë elemente të tjera që mund të diskutohet, por nuk janë determinante për procesin. Jo se mungojnë, ka prokuroria ka punuar ai sa ka mundur, por për raste të tjera që janë që mund të jenë në hetim apo në kështu, që mund të vinë në gjykim nesër, edhe duke pasur parasysh këtë përvojë që ndodhi, mendoj që prokuroria do të jetë më e kujdesshme në mbledhjen e provave dhe mos harrojmë dhe këtë gjë që ju thash pak më parë. Mund të ndodhi që siç ka ndodhur në Itali në dy rastet që u bën objekt në gjykatën e lartë, që personi ndërkohë që flet me Skype, ka folur edhe me telefonin tjetër dhe identifikohet shumë kollaj dhe pastaj edhe nëse nuk merret në konsiderat. Heqim Skype. Janë provat e janë provat e ligjshme. Prandaj gjykata aty thotë kur janë determinante ato ose përcaktuese. Të tjerat vazhdojnë procesin, nuk do të thotë që do mbyllen. Jemi në fund. Zoe Rexhepi, ka rrezik që ky vendim i gjykatës të rrëzoj, domethënë gjithë apo sigurisht që ka mënyra të tjera për të shkuar tek e vërteta në këtë rast? Nuk bëhet fjalë fare, për mua ata e kanë marrë dënimin paket. Është një shkak për ta çuar këtë mendim të ekspertit në gjykatë kushtetuese si presum. Është kele pyetje. Jo, s'kam shpreh gjë, unë është opinioni im. Domethënë edhe ju vetë që jeni jurist dhe e dini shumë mirë ku shkohet, ku nuk shkohet me deklarata, e keni paragjykuar, e keni edhe vendimet e gjykatës. Do nuk do ta bëj, është për gjykim. Opinioni im është ky. E kuptoj. Të them vetëm një Jordan, unë mendoj që fjalën e fundit do t'u alojë. Duke patur parasysh standardin e gjykatës, këtë do t'i vlerësojnë gjithas si prova dhe do të dënohen midis tjera bazuar në këtë akte. Dhe do vazhdoj të gjeni me metamorfozës me gjithë tjerë nga mbrapa. Mbi këto akte. Po, kjo është standardi i gjykatës tonë. Besoj se këndoshtrimi im është ky.
duke pasur duke i njohur. Sepse bien çështjet të tjera që janë në pritje, e kuptoj. Duke njohur personalisht edhe prokurorët e posaçëm të çështjes, edhe gjyqtarët një pjesë të tyre që kanë qenë kolegë medie, mendoj se deri dje kanë pasur një farë justifikimi për vendimet dhe qëndrimet që kanë mbajtur, sepse kanë qenë shumë gjykata evropiane të cilat kanë bërë çështje në tyre. Është BE-s, nuk ka dhënë. Ndërsa pas këtij momenti, edhe kërkesa që po nuk diskutojmë për në gjyq, seanca do të është në datën 13, nëse e kuptoni. Është në datën 13 maj. Po. Dhe është një seancë që përcaktoi paraprake, është seancë paraprake që përcaktohet nëse po nuk besoj që përfundon. Do përcaktoj çfarë do jetë fashikulli i gjykimit. Edhe për ta përfunduar mendimin tim. Në këtë moment unë mendoj që gjatë seancës paraprake do të ketë refleksion edhe nga ana e prokurorëve të posaçëm. Sa mendon këtë? E mendoj këtë sepse edhe ata janë po kaq profesional sa unë dhe zoti Daci dhe sa gjithë të tjerët që tashti po shikojnë që është një gjykatë mbi të gjithë gjykatat evropiane që ka një qasje tjetër. Alla, ka qasjen që kishte. Kjo është të mendosh në mënyrë dëshirore. Po, jo dëshirore, jo absolutisht jo, sepse prokuroria nuk është vetëm për mbrojtjen e interesit publik. Prokuroria shqiptare ka për detyrë që të zbatojë parimin e objektivitetit dhe ligjshmërisë në proces, të zbatojë ligjin dhe kushtetutën. Qartë. Po, nga ana tjetër, në këtë aspekt, unë mendoj duan drejtësi. Po drejtësia nuk bëhet pa ligj. Të vërteta ti shkohet, ti shkohet deri në fund. Nuk bëhet si sot zotëria për të shkuar në kundërshtim me kushtetutën dhe ligjin drejt dënimit të. Patjetër, ne këtë s'po kuptojmë dhe cila është rruga që. Po ta hetoja unë garantoj që do ta vazhdoja. Dhe çdo ngjarje të keta si të vazhdosh. Sa e vështirë është kjo rrugë. Kjo është e fundit. Vendimin e gjykatës në Bajlok, gjykatës evropiane, e cila tha. Smigaur 10 libra të kohë. Provat qofshin këto elektronike apo shkresore, nuk mundet që, kur janë marrë në mënyrë të paligjshme, të përdoren në mënyrë të tillë që të shkelin strukturën e të gjithë dispozitave që, dhe të drejtave që mbronë në konventa. E ka thënë në mënyrë shumë të qartë këtë, dhe aty ka parë që është minuar procesit. Ne tani na mbetet vetëm të presim si do të ecë ky proces. Çfarë argumentash pala mbroj se do ta çoj përpara, a do të ketë realisht hapësirë në logjikën e tyre në momente të tjera të caktuara që kjo është rruga me të cilën duhet të shkojnë edhe të tingelen si strategji argumentash për të rrëzuar këtë çështje nga pikpamja procedurale dhe nga ana tjetër me çfarë fakte spapuem, me çfarë provash do ta mbrojmë në gjykatë dhe sigurisht në finale çfarë vendime gjykata do të japin në lidhje me këtë çështje. Në fakt është një dosje voluminoze, ajo për cilën ne po flasim për 7 persona për të cilën spaku ka mbyllur hetimet ditën e djeshme dhe ka çuar në gjykatë është vetëm një pjesë e asaj çfarë pritet të shohim në vazhdim dhe sigurisht pritet të shohim jo vetëm çfarë do nxjerrë spaku dhe si do t'i shkojë përpara, por edhe strategjinë dhe sa do të kuptojë nga çfarë ka parë deri tani të paktën me këto problematika që kanë dalë me metamorfozën, si do të reflektohen në punën që hetimore që spaku do të bëjë më tej. Shumë faleminderit zoti Recepi, shumë faleminderit zoti Dasi, shumë faleminderit zoti Brahim Lari, edhe Bled Memina që e kisha drejt për drejt në Skype. Sigurisht që do të kemi mundësi Bled, jemi edhe në studio herë tjetër për të folur për metamorfozën që për hir të vërtetës ka një kuriozitet shumë të madhe dhe ngarkesë shumë të madhe të pritshmërive në opinionin publik. Natë mirë.